Përgjatë këtij procesi, un kam përcjell një mesazh të qartë dhe të rëndësishëm për të gjithë qytetarët e qytetit Tiranës. Vota juaj do të numërohet dhe zëri juaj do të dëgjohet. Unë e di se të gjithë qytetarët presin rezultatin final, por të gjithë do të duhet presin me durim dhe qetësi që çdo votë numërohet dhe që zëri i çdo qytetari të dëgjohet. Ne ende nuk e dim se cili do tjetë rezultati final, por e dim se gjuha provokuese përpjeket për të ndërprerë këtë proces dhe përpjeket për të ushtruar presion ndaj punonjësve që administrojnë këtë proces janë tërsisht pa vend dhe dëmtojnë demokracinë. Sikurse edhe përfaqësuesit e komunitetit ndërkombëtar e kanë bërë të qartë, ky proces përmban shumë hallka. Të gjithë subjektet politike kanë të njëjtat mundësi ligjore dhe mund të ankimojnë vendimet sepse ky është sistemi që ato kanë zgjedhur. Por përgjatë gjithë këtij procesi duhet të sundoj rendi ligjor. Dhe qytetarët pavarësisht bindjeve politike kanë përgjegjësinë për të ruajtur një mjedis të qetë i cili do të lejojë vijimin e këtij procesi dhe numrimin e çdo vote në mënyrë që zëri i çdo qytetari të dëgjohet dhe të kemi një rezultat final të zgjedhjeve. Kandidati tjetër ka vendosur të mos e respektojë këtë proces. Dhe në vend që të ndjek rendin ligjor, preferon të ndjek rregullat e rrugës. Ai ka vendosur më mirë të akuzojë si të manipuluar një proces transparent që po shpaloset para syve të mbar botës, sesa të pranojë se ai nuk dëshiron të numërohet çdo vot, sepse kështu edhe mund të humbas. Ata të cilët përpiqen të ndërpresin procesin përmes thirrjeve për revolt nuk bëjnë gjë tjetër veç se hedhin erë besueshmërinë e tyre. Një proces transparent, i drejtë, i sakt, i cili mundson numërimin e çdo vote, i siguron qytetarëve të drejtën që zëri i tyre të dëgjohet, zë i cili duhet të respektohet nga të gjitha palët. Çdo përpjekje për të mos lejuar që ky zë të dëgjohet përbën një përpjekje për të mohuar qytetarëve demokracinë. Unë kur se kam dëgjuar iden dhe asë nuk mund të besoj veshve se numrimi i çdo vote përbëka manipulim të zgjedhjeve. Numrimi çdo vote është thelbi i zgjedhjeve. Por Zoti Rama preferon të mohoj qytetarëve numrimin e votave. A i mendon se demokraci do të thotë t'i vjedhësh dhe varrosësh këto vota edhe pse nuk kanë patur akoma shansin të shohin dritën e diellit.